pa foton e të motrës 9 vite pas zhdukjes. Vëllai Bleona Matës rëngjeth me fjalët e tij. Pak ditë më parë është publikuar në media për hir të parë fotografia që tregon rritjen e 6-vjeçares në atë kohë, sot një adoleshente të Bleona Matës. Familia e vajzës jeton në Kukës ku ka mbetur nëna dhe i vllai si dhe gjyshi Zenel Mata. Reagimet e para të vllait dhe emocionet e gjyshit pasi pam për hir të parë foton që tregoi rritjen moshore të Bleonës janë prekse. Për hir të parë nga zhdukja e saj ka reaguar vllai Bleonës një djalë 3-vjeçar aso kohë kur ju zhduke motra. Armendi nuk i mban dot lotut. Unë dua t'i them si vllai i vogël të kthehet sa më shpejt dhe sa më parë. Ishim duke luajtur në oborin e shkollës dhe erdi Xhemileja dhe e mori, dhe me njëherë për lotet dhe qanë.